Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Këndë Vështrim këtu në Radio Televizion Adrianet. Unë sot jam me ish deputetin Partisë Demokratike Zotin Igdi Sara, si dhe kreun e Ballit Kombëtar Demokrat Zotin Artur Roshi. Mirë se erdhët në emisionin Këndë Vështrim. Udi Sara do ta nis pikërisht me ju fillimisht për të folur lidhje me situatën Partisë Demokratike. Janë intensifikuar debatet kohët e fundit. Çfarë po ndodh aty? Po vërtet në Partinë Demokratike javët e fundit ka pasur disa debate, ose më mirë themi, media ka qenë fokusuar në problemet e brendshme të Partisë Demokratike. Është anoncuar nga zoti Basha mbledhja e Kuvendit Kombëtar me datë 28. Ditët e fundit ka pasur një zhvillim në mbledhje të kryesisë, pritet me datë 20 Këshillit Kombëtar me radhë. Problematika, pakën, ajo që është që kemi dëgjuar deri tani është statuti i Partisë Demokratike. Kuptohet që statuti i Partisë Demokratike është një dokument themelor mbi të cilin funksionon një parti dhe statuti ka rëndësinë e tij. Por ka rëndësinë e tij, por mendoj që e gjithë zhurma apo të gjithë problematikat që kanë dalë në mendimin tim, por edhe të shumë kolegëve të mi në Partinë Demokratike është një mjegullnaje në cilët donë të mbuloj problemet e vërteta që ka Partia Demokratike. Partia Demokratike ka pasur një statut që në themelimin e saj. Dhe besoj që ky statut i Partisë Demokratike ka pasur, mund të ketë pasur dhe defekte, por ama në fitore dhe në humën e Partisë Demokratike, në këto 27 vite politikë, nuk është se ka pasur rëndësit veçantë statuti i Partisë Demokratike. Statuti është për veprimet brënda Partisë Demokratike. Dhe ajo çfarë unë shoh me keqardhje është që pambërësisht ngjarjeve të fundit, humbjes shkatëruese për Partinë Demokratikë në zgjedhjet e kaluara apo ngjarjet në vazhdim, përsëri shoh një mënyrë që do ta quaj mënyrë arrogante të zotit Basha në vazhdimin ose në ngjarjet e brendshme të Partisë Demokratike. Kuptohet që Partia Demokratike mundet dhe është në drejtën e antarësisë të bëjmë propozime dhe për ndryshimin e saj. Por besoj që të gjithë e din dhe vetë zoti Basha, besoj që humbja e Partisë Demokratike nuk erdhi për shkak të statutit. Apo dhe zhvillimet jo normali brenda të Partisë Demokratike nuk erdhen për shkak të statutit. Ndryshimet janë të mirëpritur, por kjo nuk do të sjellë ndonjë ndryshim të madh në atë që ne e quajmë në perceptimin publik tek shqiptarët. Sepse po tentohet të ndryshohet si pas. Flitet dhe flitet që paktën siç kam dëgjuar nga disa zërat në kryesinë e Partisë Demokratike që flitet që të rritet roli i antarit të Partisë Demokratike në vendimarrje në propozime, gjë e cila ka qenë dhe më parë. Flitet gjithashtu që do të ketë ndryshime në mënyrën e funksionimit të grup seksioneve, në mënyrën e propozimit të kryetarëve të Partisë Demokratike, deputetëve, të kandidatëve për bashki e më radh, por normalisht këto fjali që po dëgjojmë sot, gjithë jemi dëshmitarë që kemi dëgjuar dhe në vitin 2014 dhe në vitin 2013, kur zoti Basha është bërë kryetar, kur u bën ndryshimet në vitin 2014 dhe asgjë nuk ndryshoi, edhe mas 4 vitesh në vitin 2017 apo edhe tani në vitin 2018. Pra gjithë kjo skem në Partinë Demokratike është thjesht për të mbuluar problemet e vërteta të Partisë Demokratike. Problemi kryesor në Partinë Demokratike është kriza e besimit tek njëri tjetri. Kjo krizë besimi, e cila ka ardhur thjesht nga lëvizjet vetëm të leadershipit, në lëvizjet politike, lëvizjet të dyshimta që normalisht nuk kanë një tregues të qartë se ku ishim, ku shkojmë dhe të ardhmen e Partisë Demokratike. Sepse ne nuk mund të flasim për një forcë politike e cila është don të vijë në pushtet, ku në radhë të parë nuk është e ndershme me antarësinë e saj. Sepse problemet e Partisë Demokratike nuk lindën e teksoj me statut lindën nga veprimet e liderit të saj. Nuk vëdhur që nga marrëveshja 17 majit, nuk po dal tek lista se ndofta mos keq kuptohet për konflikt interesi, por edhe tek veprimet mbrapa apo brenda. Po, them pikërisht, qoftë edhe tek mbajtja e përgjegjësisë. U tërmbetua me të madhe që nga zoti Bashi që tha mbajtë të gjitha përgjegjësitë. Përgjegjësi të cilat nuk e kemi parë që të mbahen përkundërzi, pam që në mënyrë arrogante bëri procesin e votimit brenda Partisë Demokratike në 3 javë, i mbylli, pam me zë dhe figurë, si që thot ortaku i ti, mendimin tim, Zoti Rama, se si u vollën vënd votat brënda Partisë Demokratike,
se si një njerëz votoni nga tre vetë, se si një kandidatve për kryetar nuk jo dhanë as listat e votimit, e njësër shkeljesh pa fund që bën proces votimit. Por me gjithatë, nuk është kjo, por problemi tjetër është që Zoti Basha nuk pranon të reflektoj as mas i bën të gjitha këto faje, se nuk do të quaj më as gabime në Partinë Demokratike. Se Partia Demokratike mbi të gjitha është një parti që nuk duhet ta ketë në retorik të thjesht debatin e brendshëm në Partinë Demokratike, po duhet ta ketë e ka jetësore që të ketë debat të brendshëm dhe pse jo ta dëgjoj. Jemi dëshmitar që kemi 8 muaj që një grup nga Këshilli Kombëtar kemi dërguar një platformë të qartë me propozime pas zgjedhjeve të kryetarit dhe jo vetëm nuk është marrë parasysh, por Zoti Basha në këto 8 muaj nuk ka bërë asnjë lëvizje, paktën zyrtarisht, që ta marrin konsiderat një propozim të ish në të ish deputetëve apo antarëve të Këshillit Kombëtar për ndryshime ose për lëvizje brenda Partisë Demokratike. Dhe e theksoj që këtu nuk bëhet fjalë për lëvizje për të marrë postet, po të bëhet fjalë për lëvizje procesi. Kemi kërkuar që Partia Demokratike t'i kthehet themeli, t'i kthehet vota, t'i kthehet gara e ndershme brenda strukturës saj. Gjë e cilën kemi parë Zotin Basha të takoj me të gjithë spektrin politik, duke filluar edhe me përfaqësues Partisë Socialiste, kohët e fundit ortakrinë me zonjën Kryemalli dhe partinë Lëvizje Socialiste për Integrim, e gjithmeral, por nuk e kemi parë kur të bëjë qoftë edhe një ftesë formale me ish kolegët e ti, antar, Partisë Demokratike që në vitin 90. Ndoshta ka dalat që janë, ndoshta të pak nashur, pikërisht, Zoti Roshi, ju si e leat i Partisë Demokratike, kush janë raportet aktuale me Zotin Basha? Shiko, ne majmë raporte institucionale dhe ajo që në takone si aleat është i referohemi institucioneve dhe kjo ka Balli Kombëtar Demokrat është e prirur ndaj vëmendjes institucionale të çdo lloj partie aleate, përfshirë edhe Partinë Demokratike. Sigurisht, Partia Demokratike ka një rol determinus në gjithë koalicionin opozitar dhe kryesisht në të djathën, për shumë arsye, jo vetëm për shkak të fuqisë saj, por edhe për shkak të menaxhimit që i bën gjithë sistemit politik në vend. Pra, vota ende nuk është e lirë dhe them që është një barë që Partia Demokratike duhet të heqë nga vetja për ta bërë atë të lirë. Pra, ka një detyrim ndaj shqiptarëve si një parti demokratike, liberale, e qendrës djathtë, me që në fillin e saj filozofik ka lirinë e individit, e në këtë kontekst duhet të ketë lirinë e votës dhe është një sipërmarrje që i takon ta bëj edhe në raport me aleatët, edhe në raport me... Të bënë aq sa duhet Basha në këtë drejtim? Deri diku ka një zë në komision, nuk them që jo, por nuk ka atë tonin e vetë të fortë, përcaktues, veç ta detyrojë majorancën të vijë aty tek pika që kërkon, pra tek votë e lirë që kërkojnë shqiptarët, futfunit duhet kërkoj, nuk mendoj që nuk i intereson Partisë Demokratike, nuk mendoj që nuk e kërkon seriozisht, por unë them që duhet ta kërkojmë me forcë edhe duhet këmbgulit e kjo përpos problemeve të ditës që ka shoqëria shqiptare dhe që ka opozita. Kështu që nga jashtë, duke parë këndvështrimin nga jashtë, unë nuk jam interesuar që Partia Demokratike të ketë mbarvajtje dhe sukses në punët e saj të brendshme, në të ketë një përqasje të gjithë faktorëve brenda saj, sepse kjo nuk i intereson vetëm Partisë Demokratike, na intereson edhe ne si aleat dhe u intereson gjithë shqiptarëve që kanë besimin te opozita, pra 450.000 vota minimalisht që e përmendi pak a shumë bashkëpunime me LSI-n kohët e fundit, ju si e shifni, do të thonë si politike? Shiko, së pari një herë forcën përcaktuese e ka ai që ka fuqinë dhe ka Partia Demokratike dhe ne nuk i imponohemi dot për koalicionin që bën. Por që ne nuk se kemi, që themi që jemi të kënaqur, këtë nuk mund ta themi. Ne do ta shohim si një sfidë. Duke pasur parasysh edhe filozofinë tuaj. Po absolutisht, ne do ta shohim si një sfidë për të bashkëpunuar në të mirë shqiptarëve me çdo kënd dhe nuk do të çdojmë nga filozofia jonë politike. Pra ne do të mundohemi që të brenda filozofisë konservatore moderne europiane që predikon Balli Kombëtar Demokrat dhe të gjithë djathtat europiane në përgjithësi,
do të mundohet të maksimalizoj besimin e shqiptarëve edhe për të krijuar një pol të ri besimi të shqiptarëve. Është një shije në fakt që shqiptarët nuk e njohin, sepse ne dim të që deri më sot mënyra se si ka çeduar politika shqiptare ose si është derivuar fuqia, sepse nëpërmjet fuqisë nga Partia e Punës në dy parti, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, është si thua është një dhuratë që është bërë nga fuqia e pushtetit kaluar. Edhe në këtë kontekst unë do thosha që në qoftë se fuqia do të kishte ardhur nga tregu, nga gare lirë, nga voti lirë, kur s'kemi vot lirë, do të thotë që ne nuk kemi treg lirë. Atëherë në këtë kontekst ne nuk themi që kjo forcë politike ka këtë formë për shkak të votave dhe ka këtë peshë elektorale. Pra nuk ka drejt askush thotë që Balli Kombëtar Demokrat ka kaq statistika, sepse edhe në qoftë se i shikojmë statistikat, 120.000 vota që ka patur në kryet e herës, nuk besoj që ato kanë qenë kokra sheqeri votuesit e saj, edhe sot janë zhbër. Sigurisht janë demotivuar për shkak të ku një kontribut mund ta ketë dhënë këtu edhe alati jonë Partia Demokratike, kundërshtarët tonë përballë socialistëve sigurisht që më të madh, një kontribut më të madh. Unë do thosha që ka vend për të bashkëpunuar edhe për të gjetur, nëse ne themi që punohet me staf. Me staf, trofeun sigurisht që e merr kapiteni i ekipit apo. Por a mund të lozi vetëm ajë nëse marrim futbollin, po themi ne që është lojë më popullore, pa lojtarët e tjerë, pa 11-10 lojtarët e tjerë, pra vetëm kapiteni, jo. Pra kapiteni e merr trofeun, por los me gjithë 10 anëtarët e ekipit vetave. Kështu që në këtë kontekst do të thosha unë që Partia Demokratike duhet së pari të ketë me alat, duhet i konsideroj me fjalë si pjesë e stafit të gjithë opozitës ose leadershipit të opozitës. Jo thjesht për të shmangur alatët mund të merren në vendime të brendshme. Po afrimi me LSI-n kohë fundit ju kalon pak në hije ju si alat. Po unë them që do ta detyroj tregu, kam bindjen, me aq sa një politikën dhe eksperjenca ime nuk është e pakët. Tregu do ta detyroj zotin Basha që të vi ke konservatorizmi modern europian, të vi ke Balli Kombëtar Demokrat, se pak të nuk mund të ketë sukses në tregun politik shqiptar. Kjo është një bindje, un besoj që idet politike e lëvizin shoqërinë dhe nuk janë thjesht interesat e momentit, kalkulimet e momentit që mund të lëvizin shoqërinë drejt zhvillimeve të reja dhe drejt zhvillimeve të qëndrueshme, se po flasim për zhvillime të qëndrueshme. Edhe këto taktikat e Machiavelli që deri më sot kemi parë këto 27 vite në politikë, pra do të thotë që ti të harish qëllimin, po jo me rrugë të ndershme, mund besoj që shqiptarët janë dehur nga këto gjëra dhe nuk funksionon më. Kështu që shpresoj që gjithë shqiptarët të kthejnë një vëmendje ose të detyrojnë në një mënyrë gjithë skartierën politike, pra gjithë fushën e shaut që të kulozin politikanët, t'i afrohen të vërtetës, t'i afrohen ndeshmërisë, t'i afrohen pluripartitizmit, pra do të thotë një demokraci më të konsoliduar. Ne duhet të jemi të detyruar të pyesim njëri tjetrin për shkak të së ardhmes sonë të përbashkët, për shkak të suksesit tonë të përbashkët. E në këtë kontekst do të thosha që nuk mungon asnjë, ndoshta ke leadershipi i Partisë Demokratike në tërësi si institucion, por pse jo edhe ke zoti Basha, shanset i ka të gjitha që ti përqas çdo energji brenda Partisë Demokratike, jashtë ke aleatët, pastaj edhe më tej të shkoj ke aleatë të rinë, ke LSI-ja dhe për të bërë një fuqi motorike të pushtetit për të zhvilluar imagjinatën e një jete më të mirë për shqiptarët. Vojtësare, së herë që kam patur në studiu, ju keni qenë gjithmonë skeptik në lidhje me aleancën me LSI-në. Besoj, vazhdoni të qëndroni të njëtit mendim? Unë që ta vazhdoj të ku e le Arturi. Arturi përmendi Machiavellin dhe qëllimi justifikon mjetin, shpesh në politikë funksionon, por temi reale nuk është jetë gjatë. Dhe unë e kuptoj që aleancët përballë një majorancë të tillë ndofta në pamje të parë duken të nevojshme. Por kjo nuk do të thotë kurrësisht që një forcë politike të humbi ngjyrat e saj, shtratin ku mbështetet apo dhe
filozofinë dhe ideologjinë që profeson. Se ndryshe që kuptim do të kishe që të quhet Partia Demokratike, por mbi të gjitha nuk duhet të harrojë aleatët historik të saj. Turk Vëllëroqë me Ballin Kombëtar, Partinë Republikane e tjerë me radhë janë shumë që normalisht janë aleat strategjik. Por përsëri do të vazhdoj pak aty ku në Arturi, përmendi votën ku zoti Rama me të drejtë ka abuzuar në këto vite, se unë jam dëshmitar që ka pas blerje vote, ka pas makinacione nga më të ndryshmet përfituese, nga blerje, dhunim, presion dhe administratës e tjerë, por këto nuk mjaftojnë që të themi që humbje dhe që ndrimi sot pushteti Ramës erdhi thjesht nga to, por dhe nga një loj e dobët politike, e leadershipit, ku gjithë e mbaj mend atë katërorësh të erët, që akoma nuk është bërë transparencë të marrëveshjes me Ramën, dhe mbi të gjitha fushatën, kur nuk duhet të harrojmë që një muaj ne patëm kundërshtar në fushatë, vetëm LSI-n, dhe kur nuk patëm zoti Ramën, të pakën në devijoi faktikisht fokusi politik. Këto nuk janë të mira, këto lëvizje në një fushatë, se një forcë politike mund të bëjë aleanca pas zgjedhore, por kur bëhen fushatë politike, duhet të ketë një spektër të caktuar. Tashi që themi pak tek vota, që shqiptarët të besojnë mbi të gjitha, ti duhet të rregosh që je i ndershëm brenda shtëpisë. E përmenda pak më parë që procesi i votimit, procesi zgjedhor brenda Partisë Demokratike, tani më është i zaruar dhe të gjithë e dinë që ishte falsitet i madh, ishte vjedhje në sy të gjithë demokratëve. Dhe këtu fillon problemi. Pra, në moment që kërkon dëshmëri kur të luash me kundërshtarin, mbi të gjitha duhet të kesh një dëshmëri brenda procesi zgjedhor në forcat tënde politike, por me të gjitha dhe me aleantët e tuaj, qoftë në ato marrëveshje që bëhen para elektorale e tjerë. Dhe të vim akoma përsëri që them pak të statuti, për shembull sepse është qesharake tua që do bëj ndryshime dhe do të kthej pushtetin tek antarët, por përpara në 2000 para 2 vjetësh ne kemi dëgjuar të gjithë zotin Bashi do thotë që kryetari i Partisë Demokratike do të ketë një mandat 2 vjeçar, nëse kujtohet. Nuk përmendet më, pra në ndryshim të rejës adotore me Sadi nuk do të futet si propozim, nuk do të ketë përsëri qëfar ndodhë në qëse kemi përsëri një humbje, pra nuk është përcaktuar akoma me gjithë ndryshimet, nuk është pare rëndësishme akoma që humbja nuk mund të ricikloj më një lider, sepse nuk mund presim pa fundësisht. Me gjithë ato, Partia Demokratike nuk është se ka një eksperiencë me fjalë pozitive në të drejtim edhe e prishi trendin zotin Basha, më vjen për qenë korrekt në fjalë me logjikën. Okej, unë jam plotësisht dakord, unë e kuptova këtë gjë tek zoti Berisha, por ama zoti Berisha në fund dha dorëgjë të parë vëkushme. Në proceset të para, po humbi tre herë vetë, dhe rifitoi edhe të njëjtën gjë më presë edhe zoti Basha me këtë. Unë bie dakord. Sigurisht që nuk e pengon askush për fjalë që bëi dorëgjë më para, por e kuptova. Ama në procesin e zotit Berisha, gjithsesi jam dakord me pjesën që ju thanë, do të mund të kështë të regjë, ka pasur një trend tjetër në zgjedhjet e Partisë Demokratike, nga vitin 97 që humbi dhe mbrapa, ne kemi pas gjithmonë rritje të numrit votave dhe të numrit deputetëve. Dhe kjo është fakt. Ne kur nuk kemi ardhë duke zbritur, kemi ardhë duke hipë. Derisa erë në pushtet në vitin 2005. Kjo është për të thonë, sepse të paktën të ketë një ndryshim të tillë që unë pranoj që ndoshta nuk merr ndoshta numrin majorancës në për majorancë qeverisë. Po të paktën nuk mund të më thuash që nga 58 deputetë shkosh në 43, nga 56 në 43, zbresësh 13-14 deputetë, kjo nuk është sukses. Dhe paktën kjo duhet të jetë sankcionuar sepse nuk mund të qëndrosh dhe ta mbash me dhunë një pushtet që të është dhënë, mënyrën se të është dhënë në dinë të gjithë në procesin e 2013-s, por nuk po e hyjmë për qëllim të kaluar këtë proces, por këto ndryshime nuk i shërbejnë. Prite ndryshime që të tjera, si për shembull propozimet që bën kryetari i Partisë Demokratike dhe komandimet e kryetarëve të degëve. Unë jam plotësisht biles në momentin që ne, zoti Berisha në 2013 bëri propozimin që nga strukturat bëhet me votim janë tani vot, kur u bën zgjedhjet në mes zotit Basha dhe zotit Oldaçi, nuk ishte ndryshim, u bër një vendim, sepse statuti thotë ndryshe, votonin strukturat, megjithatë u bër ai gabim atko, por ama, në qovë se më delë me një antarë një vot, do të thotë që kryetari partisë ka një pushtet shumë të fortë. Ka të drejtë mundët, për në mendimin tim personale dhe kësoj, që i unë personalisht jap të drejtën dhe të bëj ekipin e ti në gjithë Shqipërinë. Pra të komandoj të gjithë kryetarët, ndofta dhe mund të ta heqë fare votimin, por deri sa ka marë mandatin nga demokratët
që të komandoj këtë parti. Në gjithatë ajo është populiste, këtë janë tarë në votën jam kundër, kryesisht e apetin për majtat, por... Jam plotësisht dhe akorde, unë. Një vesë që është njitur nga majtë. Por e kishe tu. Por ama, me një kusht. Në gjithatë. Që në momenti që bën ekipin tatë. Në trend. Në momenti që bën ekipin tatë dhe humbë, nuk mund gjesh më justifikime dhe të gjesh fajtor të të tjerët. Sepse është si tu është cinike dhe që sharakët në tua që basi i bën të gjitha vetë, fajnë e kanë ato që nuk ishin fushën e luajës. Pikërisht në këtë moment, prandaj e gjithë kjo, tymnaja për ndryshime statutore apo për bashkim, parullat për bashkim, nuk e një tjetër, thjesht për të mbërluar problemet të vërteta të Partisë Demokratike dhe për të bërë një parti të tijën, me njerëz që i mbinde, me njerëz për shembull pritet një dyshim tjetër që unë uroj që mos jetë i vërtetë, por të paktën ne kemi dëgjuar nëpër media që nëse do ketë mendim ndryshe në parti, mendim publik ndryshe, pra unë si antar i Partisë Demokratike shpreh një mendim kundër partisë, atëherë unë marr penalitet. Kjo e bie që të kthejmë kohën e Partisë Komuniste se sepse ka ndoshta një ekzagjerim nga mediat, me fjalë mund të tash uroj që mos jetë vërtet, po deri tani ka ende se kemi parë. Edhe për të mos bërë sepse edhe kjo është anormale. Pritet që të bëhen propozime, Qeveria Kombëtare është lajmëruar që do të jetë ditën e premte në mbledhje, por akoma asnjëri nga antarët e Qeverisë Kombëtare nuk ka një draft të tillë për ndryshimin e statutit. Si, unë se kam në natyrë të futem në punët e tjerëve, por thjesht me dashamirësi, absolutisht, ka një nonsens mi disa atyre që mendojnë që përkrahin veprimet e Zotit Basha dhe mi disa atyre që nuk e përkrahin Zotin Basha. Ata që nuk e përkrahin Zotin Basha, më fjalë mendojnë se në kohën kur ishte Zoti Berisha, ose për të mos thënë që janë për rikthimin e Zotit Berisha, sepse nuk ka sens, Disa, sigurisht, por paka shumë edhe ato që nuk janë për rikthimin e Zotit Berisha, në furim janë që ka qenë më mirë në kohën e Zotit Berisha ose janë respektuar institucionet apo jo. Paka shumë këto janë dyesh. Nuk ka pasur shkelje të tjera. Unë do të thoshja që Zoti Basha, më fjalë duke parë si qytetare dhe duke parë çlirë këtë kështu pa emocion, nuk erdhi në kryet Partisë Demokratike pa okejnë e çdo antar i Partisë Demokratike përfshirë këtu edhe ish kryetarin e saj. Kështu që në këtë sens, me fjalë ai është produkt i Partisë Demokratike, pra ky kryetar e zgjodhet mirë, keq, me fjalë defektin e kanë të gjithë, me fjalë që e keni zgjedhur, me fjalë nëse mendohet, sepse nuk është flasim për defekte personale, flasim për sukses, defekt suksesi këtu se kaq. Bëhet. Edhe kështu që në këtë kontekst, me fjalë duhet të kërkon një lloj përmbajtje nga të gjithë edhe sigurisht nuk jam për atë që ju të kërkoni të gjitha ato që ju takojnë, sepse është në të mirën e të gjithëve, se ne nuk mundet të themi të kemi një koalicion të madh nëse Partia Demokratike bëhet më vogël brenda, më vjen edhe kështu që na intereson të gjithëve. Por them që një vetë përmbajtje dhe një kërkim i arsyes, me fjalë për të mos thënë për ta detyruar kryetarin të vijë logjika juaj. Por sigurisht me maturi, me kështu mundet edhe që politika i ka këto, që mund të përqasja në një logjike të përbashkët, në fjalet e kryetari, ndoshta jo ju të veni ke kryetari, po kryetari detyrojeni me logjikë që të vike juve, mirë, kjo intereson të gjithë dhe juve, intereson vetë institucionit të dësë, në intereson e si alat, gjithë opozitë dhe gjithë shqiptare. Në atë që partat nuk ju heqë në vëta si presi, është e vërtet që politika mbi të gjitha duhet të jetë tolerante, si do bësë brënda dhe në partinë, pikërisht te kemë kërë Zotit Bashkë në 4 vjetë. Pikërisht këto që sot në të mohën dhe thotë që janë zotë kundër Zotit Bashkë, dhe e dje kanë qenë bashkëpunëtorë Zotit Bashkë, mbërës pëse jo, dhe në ditën e fundin të zgjedhjeve. Pra ne kemi qenë pranë Partisë Demokratike, pak në klasë personalisht. Kemi luftuar një ekip bashkë. Kemi qenë brënda ekipi Partisë Demokratike duke kërkuar votat dhe qytetarëve për Partinë Demokratike, pavarësisht problemeve që dinim ne të brendshme. Dhe i qëndroj pikërisht kësaj. Dhe kjo që ne kërkojmë është që të bëhemi të fortë, të jemi gjithë bashkë, të dalim kundër Ramës, ti njeriu që në një mënyrë apo në tjetër gjithë pranojmë që është bërë si njeri sunduës i gjithë shqiptarëve. Por nuk mundet dot ta mundim Ramën, nëse ti modelin që jep brenda partisë e ke të njëjtë me Ramën, sepse nuk bëhemi të besueshëm. Por para shqiptarë, nuk thash pa qëllim që në qofse një në kërkohë tolerancë brënda Partisë Demokratike dhe këne eksiston,
Nuk kemi fare tolerancë nga Zoti Basha ku me arrogancë, siç është dhe Rama në pushtet, ai bën brenda partisë. Nëse ti, nëse Zoti Basha i ka firmosur mbi 60 anëtarë qytet kombëtar një takim, dhe nuk pranon të ulet të bisedoj me 60 anëtarë qytet kombëtar, atëherë kjo nuk është tolerancë dhe nuk kërkohet bashkëpunim. Nëse bashkëpunimi me Zoti Basha apo të ardhmen e tij politike e sheh diku tjetër, pra me aleancat e tij që nuk dua të paraqyqoj, atë kjo është problemi i tij. Ne çfarë po kërkojmë? Që Partia Demokratike t'i kthehet ajo që ju thatë në fillim. Vot brenda garë, sepse unë jam i sigurt që nëse do të kishin një proces normal dhe të pranuar brenda Partisë Demokratike, Zoti Basha do të ishte shumë më i fortë me 51% të votave të fituara, sesa me 49%. Kështu sesa me 97% sa doli. Do ishte kryetar më i fortë, do ishte e gjithë pranuar. Pikërisht e kërkojmë, po nëse i merr vendimet vetë, përgjegjësi do t'i kesh vetë. Neve nuk kemi bërë asnjë veprim në dëm Partisë Demokratike, jemi gjithmonë me Partinë Demokratike. Por nëse do të bëhet edhe këto ndryshime të fundit, dash më tepër që janë të dëmshme për demokracinë e brendshme, dhe do të kërkosh që të jem pjesë, nuk mundesh sepse e ke shkelur brenda partisë, nuk mund të jesh ke shqiptar aty besueshëm. Pikërisht në këtë parim se jam plotësisht dakord që ne mendojmë që e ardhmja është gjithmonë brenda PD-s sepse unë jam antar i Partisë Demokratike që në 90-ën Zoti Basha ka në 2005-ën. Por nuk është ky problemi, problemi është e ardhmja sepse e kam thënë diku tjetër dhe po e përsëris. Nuk është se jemi në opozitë të fortë as Zoti Basha as unë, sepse kemi pasur një pushtet brenda Partisë Demokratike, kemi pasur benefite nga Partia Demokratike, Zoti Basha vazhdon të ketë. Në opozitë janë demokratët, në opozitë janë demokratët, janë qytetarët, ato që vuajnë nga pushteti Ramës. Keni tentuar t'ia thoni këto Bashës drejt për drejtë? Ne këto ja kemi bërë me shkrim, e kemi bërë në mënyrë zyrtare, me protokoll, e kemi bërë në mënyrë publike, në përmendje të gjitha këto vërejtje që kemi, sepse ndofta krijohet një ide, kemi përballë një kundërshtar politik, Zotin Rama, i cili është bërë shumë më i pushtetshëm, duke shfrytzuar pikërisht politikën e dobët të Zotit Basha. Pikërisht, se tani duhet të themi, 4 vjet të tjera që kemi Zotin Rama, nuk është thjesht për hilet e Zotit Rama, është dhe për paafësi të Zotit Basha. Dohet natyrshëm tek pyetja e radhës, si u menaxhua protesta në rrugën e Kombit nga ana e Partisë Demokratike? Atëherë këtu tu ka disa probleme që ndofta ne dalim direkt tek rruga e Kombit, por ka një sër procese. Sigurisht që është taksa e biznesit vogël, domethënë që janë të gjitha, janë koncesionet apo i menaxhon si siç duhet, domethënë Partia Demokratike këto. Janë të gjitha koncesionet që kanë ardhur në këto 5 vite, 4 vite gjysmë të qeverisë Rama. Se ne kemi pasur të koncesionet të tjera që janë dëmtuar qytetarët, siç janë koncesionet e shëndetësisë, më dializës, të check-upit me radhë, dhe sa të erëm të koncesioni i fundit i rrugës Kombit. Si partia djatë, kuptohet që Partia Demokratike nuk mund tjetë kundër në parim të dënës me koncesion të disa shërbimeve, kuptohet të gjithë dhe shërbime, dhe mbi gjitha duhet të jenë të kontroluar që kjo mos të rëndoj xhepin e taksa paguës qytetare, se ndryshe që kuptim ka. Dhe në qoftë se do dalim tek koncesioni i fundit, pra pasi kemi bërë disa koncesione shumë të rënda, ndo një pse jo dhe në kohën tonë, kemi këte gjendje aktuale, kur i të gjithë të ardhurat të shqiptarë, pse jo, duhet të thënë që po shkojnë në xhepat i disa, që do të quajmë me ka të drejtë Zoti Basha apo të gjithë të opozitarë që thonë në xhepat e oligarkëve, në këtë moment. Dhe ky është një moment i cili normalisht për BD-ja, pavarësisht se parimi është pro koncesion, duhet të jetë kundër të gjithë koncesioneve abuziv që po jepen në Shqipëri. Kjo e rrugës Kombit, mbi të gjitha, unë pranoj faktin që çdo rrugë duhet mirëbërë dhe ka kosto në saj. Por ama, kjo kosto duhet vinte tek shqiptarët në rast se qeveria, ato afërsisht 200 milion euro që merr nga taksa e qarkullimit që merret me anë të karburantit, pra 20 lek plus të veshë 24 lek për litër të reja gjithmonë, që bëjnë afërsisht 200 milion, duhet i shkojë. E kanë pranuar edhe brenda majorancës. Duhet të shkonte pikërisht mirëmbajtjes së rrugës. Por momenti që këtë po themi 200, se ka që mbajmë bënd afërsisht, të 200 milion euro. Ti nuk e përdor pikërisht për atë çfarë ke marrë, pra në qoftë se e merr shqiptarëve, për mirëmbajtjen e rrugëve, duhet t'ia kthesh në shërbim.
Nuk kemi parë në 4 vite që të kemi investime në rrugë për shqiptarët. Pra, nuk kemi parë investime në gjithë akset kombëtare, dhe aq më tepër në rrugën e kombit, se në qoftë se do të mbaronin këto para, kuptohet që qeveria e ndodhur në ngusht, mundet që të jepte me koncesion për mirëmbajtjen kur nuk kishte para. Në qoftë se ke para dhe parat i çon në një drejtim tjetër, siç janë koncesionet për shëndetësinë apo diku tjetër, nuk mund të justifikohet fare dhënë me koncesion në rrugës kombit. Prandaj jam kategorikisht kundër koncesionit, se mund të jepi me koncesion, por ama me paratë shqiptarëve, të cilat e kam paguar, pra këtë 200 milion euro mund t'i japësh një pjesë për mirëmbajtjen e rrugës kombit, pse unë e kam paguar. Zotë Roshi, ju keni bërë edhe oponencën e rrugës së projektit dhe rrugës kombit. Dhe problemi këtu ka qenë atëherë, ka qenë që t'ishe me dy korsi në secilin anë apo t'ishe me nga një me që fluksi makineve mendoj që t'ishe më i vogël. Të them të drejtën, unë kam qenë me atë mendje dhe jam sot që e kam përkrahur variantin që të jetë me dy korsi, sepse mendohet ajo nuk është thjesht një rrugë kombëtare apo internacionale, ajo është një rrugë që lidh vërtet dy pjesë të një kombi, Shqipërinë me Kosovën, e duhet parë edhe me emocion, sepse në fund të fundit, por në sfondin e saj ajo ka efekte tregtare, të cilat sjellin të ardhurat qoftë për Kosovën qoftë për Shqipërinë, pra është një rrugë ballkanike, thuash. Kështu që në këtë kontekst unë them që si projekt është realizuar mirë, me përjashtim të atyre pjesëve që janë ende të paralizuara pra 7 apo 8 turave. Mirë, por problemi është këtu. Nëse e shikojmë si një investim më vete, atëherë është bërë një investim i caktuar, pra janë marrë paratë nga buxheti i shtetit dhe ky investim do mirëmbajtur, por investimi do të thotë që ka një kthim mbrapsht të asaj që bën. Atëherë ku është kthimi këtu? Kthimi këtu është në tregtinë që bëhet Shqipëri-Kosovë dhe me vendet e rajonit, pra gjithë tregtia që bëhet transportin nëpërmjet kësaj rruge dhe turizmin. Të gjitha këto janë para që vijnë në buxhetin e shtetit shqiptar në mënyrë të tërthort. Askush nuk i thotë dhe unë nuk e di pse nuk i thonë, por këto mund të kalkulohen dhe të ardhurat e kësaj mund të jenë në buxhetin e shtetit dhe janë për shkak të këtij investimi, pra mund të shkojnë përsëri për mbajtjen e këtij investimi. Futemi ke ana teknike. Nuk duhen më shumë se 2 milion e gjysmë deri në 3 milion euro për të mirëmbajtur këtë rrugë. Qeveria, sepse mirëmbajtja është një tjetër gjë dhe investimi në mënyrë parciale të pjesëme është një tjetër gjë. Nuk duhet askund asnjëri është në kontratë që do të ketë investime për shkak të qoftë edhe ato tapetin 3 cm gjatë gjithë rrugës kombit që një herë 10 vjet ato nga ana teknike duhet të ndrohet. Nëse ti bën mirëmbajtje, do të thotë që ti bën njolla të vogla të këtij tapeti ku ka patur çedime të vogla të rrugës për shkak të kalimit të makinave. Për shembull, në rrugën e Durrësit, për ta kuptuar qytetarët, keni parë që ka dy korsi në gjetin krah. Është më dëmtuar ajo që është Majtas dhe pse është më dëmtuar? Është më dëmtuar sepse ato ecin më ngadalë dhe sigurisht gjithë që kanë bërë fizikë dinë që edhe peshat e rënda që ecin më ngadalë, por edhe kur ecin më ngadalë pesha zvoglohet me rritjen e shpejtësisë, kështu që në këtë kontekst me fjalë atë korsin që ecën më shpejt e ke më të rregullt se sa tjetër, po kjo është detaj. Tani të vim ke koncesionin e qeverisë, po. Po thjesht për kështu. Të vim ke koncesionin. Për mua, për mendimin tim, nuk kemi as koncesion, ka një deformim të fjalës koncesion. Vërtet e djatha i ka si këtu, po do ta sqaroj ku është deformimi. Këtu nuk kemi asnjë tender, sepse jepen njërë para nga buxheti, do të thotë parat nga buxheti mund të jepen nëpërmjet një tenderi dhe nëpërmjet një gare. Pra nuk kemi as gare as tender, por kemi një përzgjedhje kështu në mënyrë arbitrare të qeverisë të klientëve të saj. Publik privat, domethënë një kjo. E dyta, nëse është një privat dhe do të garojë, do të marrë një sipërmarrje përsipër, pse qeveria duhet t'i garantojë fitimin atij? Përse duhet t'i japi para nga buxheti shqiptar për të garantuar? Ai merr për vetë riskun përsipër. Pra un ose e marr dhe dal në treg dhe e bëj këtë sipërmarrje ose nuk e bëj. Pra kjo është e lirë. Nëse nuk e bën ai, e bën tjetri. Tash tjetër gjë. Koncepti i koncesionit është ky, që qeveria jep licencën, e merr privati, privati duhet bëj investimin, pra qeveria vetëm jep të drejtën. I jep licencën, pra të drejtën për ta bërë investimin. Ai bën investimin dhe nxjerr në treg investimin e tij. Nga ana tjetër qeveria për të patur një normë të ulët të nxjerrjes në treg të produktit që nxjerr koncesionari, i nxjerr një koncesionar tjetër për ta konkuruar.
pra nxjerr 2, 3, 4 licenca të tilla, që kom, për shkakun si ke telefoni celulare, për qenë me kuptueshme. Që bën 4 edhe janë shkruar. Që bën 3 apo 4, është tregua që i përcakton, pastaj i mban apo sa i mban. Por sigurisht, besoj që kishim tarifa më të larta kur kemi patur 38, 20 ato numrat e telefonave, kanë qenë fatura vini nga 1 milion lekë të vjetra për çdo kënd, për çdo abonent. Nësa sot vinë, nuk e kalojnë 100.000 lekë të vjetra, sepse janë futur 2 apo 3 abonent. Pra, këtë bën qeveria, jep numrin e licencave dhe ato kalojnë në treg dhe produkti, pastaj apo qytetarët del si pas tregut, është tregu ajo. Magjia e tregut është interesante, që vë balancat si pas kërkes ofertës. Kështu që ne sot nuk kemi koncesion, ashtu si që kundër Rama mendon që do të qeverisi me metodat djatha, sepse kjo tregon që ka një varsip si që ke ndaj reformave të zdjathës, pra e djatha, edhe ke Rama, në mëndin e ti e di që reformave të zdjathës sjellin progres ekonomik, pra ndaj ai mundohet të bëj demagogjinë e radhës me koncesionin. Por ironi të fatit edhe tek minatorët i tha njëri që kthej pak timonin majtës, po shkon shumë djathtas, domethënë. Po, në thel bësh majtas, ai mundohet me mekanizme. Dhe në të gjitha është kjo që u tha, që demagogjia. Koncesioni konsiston në atë që ose koncesionet e pakërkuara që ka bërë këtë qeveri, koncesion që subjekti përballë vjen, investon paratë e tij dhe pastaj kumtohet dhe rimburson me anë të punës, kumtohet duke llogaritur të fitimin e tij. Qeveria ama ka bërë pikërisht të kundërt. Ja jep nga paratë e tij subjektit privat, të cilët pra koncesioni këtu nuk ka sens në kuptimin që ti nuk mund të marrësh paratë e buxhetit, sepse ti investoj vetë si shtet. Kurse kur investon privati, ka sens koncesioni sepse ai po hut paratë e tij që ti shteti nuk i ka, po i hut privatit. Kurse në këtë rast ndodhe kundërta. Qeveria edhe kë koncesionet të shëndetësisë me radhë ka bërë që jep para dhe unë habitem kur thotë që janë dhe falas. Falat ato nuk janë falas, se ti po i merr tek lekët tona, po i merr tek kthesi. I qeverisë dhe po i jep privatit duke bërë shërbim, një shërbim i cili nëse do të bëhet nga shteti mund të ishte shumë më tepër më i lirë, pse edhe më cilësor. Por nuk po e vim këtë anë, pra ka ndryshuar komplet koncesionet, aq më tepër është e rëndë kur sigurohet dhe fitimi. Në moment që privati investon fare pa risk, nuk është pa sens. Është për zgjedhje klientelistë. Po, është klientelistë, sepse shkon pikërisht tek ortakët e qeverisë, ortakët e zotit tan. Por ka pasur në fakt këto kohët e fundit ka pasur edhe zhvillime të tjera shumë të rëndësishme, të cilët normalisht mund të kishin një sqasje tjetër opozitar. Sidomos kjo e biznesit vogël. Për shkakun kemi folur shumë për biznesin vogël, kemi bërë debate dhe në parlament, dhe nuk po them që nuk ka pasur debate apo zëra kundër. Partia Demokratike them që ndofta mund të kishte bërë më shumë, nuk ka bërë mjaftueshëm në këtë pikë, se nuk mjafton që të bësh një ditë protest, nuk mjafton që të bllokosh rrugët e kombit, se fundi edhe kjo pavarësisht se më pëlqejnë shumë protestat, se i kam pasur më pëlqejnë protestat. Shumë, por nuk duket normale protesta që të bllokojnë qytetarët. Se punë është që të protestosh kundër qeverisë. Se ndofta me drejt, blokoj kryeministrin, blokoj qoftë ato e masa më tarë, ndaj qeverisë, po jo ndaj qytetarëve. Dhe përsa i përket biznesit vogël, tek biznesi, është një sjellje arrogante e qeverisë. Se biznesi i vogël, që në lindjen e idesë për të ndarë biznesi i vogël me fash, pra me xhiro, kuptohet që është një lloj konsensusi. Konsensusi kur shteti, pra që në fillimin e saj, ka pranuar që ta toleroj pak biznesin e vogël, pra që mos ta fusin në TVSH me një kosto, pra të humbi diçka nga vetja, sepse duke dhënë jo, nuk është i kinës. Jo, ta them se u mbet shteti në të ardhurat buxhetore, jo si shtet. Se në të ardhurat kombëtare ajo përsëri rrin, por në të ardhurat buxhetore. Dakor. Tu bin dakord me sa? Jo, dakord si në të arë buxhetore. Në të arë buxhetore ajo humbet diçka, po kjo bëhet me konsenzus se fiton shumë nga krau tjetër. Në të arë punëtare sepse krijon mundësi punësimi. Për qëllim është të do të jetë mbledhje taksave, do të jetë ngritje mirëqenies qytetare. Eksakt. Dhe kjo në këtë moment është e nevojshme që të qëndronte siç ishte. Unë po jap një shembull nga Britania e Madhe. Ku OTS-ja vendosi bëri një propozim, është një shoqatia qeverisë bëri një propozim që edhe në Britaninë e Madhe të kishin një ulje të nivelit të xhiros, ato e kanë rreth 85.000 pound në vit për biznesin e vogël. 120.000 dollar. Ato
e propozuar, ku ngrej biznes i vogël dhe qeveria u të hoqë. Kur Anglia pranon që ta ketë biznesin e vogël me fash, imagjino Shqipëria me këtë numër të madh të papunësh dhe me të gjitha me një vafëri Praktikisht shkon drejt falimentimit. Shkon drejt falimentimit, sepse është shumë e gabuar të gënjesh shqiptarët dhe të thuash që nuk ka kosto. Unë nuk po marr shumë, pse ka dy probleme, është tash problemi social, por me gjitha ke kostot. Tani të gjithë ne duhet të dimë që 80-90% të ardhurave buxhetore prodhohen nga 1% e bizneseve që janë kompanitë mëdha, bizneset mëdha dhe korporatat mëdha. Kurse pjesë shumë e vogël, 10% e tarave buxhetore vijnë nga biznesi i vogël. Por ama, po të llogarisim se çfarë kosto duhet nga administratat organore për të kontrolluar pikërisht 90% të biznesit. Plus, të shtosh të kosto papunësisë që do të vijë, apo të ulës fitimit, kjo pastaj është rënuese. Unë uroj që kjo mos ndodhi, por kosto do të ketë. Po të them vetëm kosto administrative e një biznesi të vogël, sidomos për ato fashat që janë nga 20 deri në 50, janë të papërballueshme. Sa do të më thuash ministri i financave doli dhe tha që do të bëjë një procedurë të testuar të timore, dhe unë dua të besoj megjithëse nuk e kam parë. Unë dua të besoj që mund të jetë edhe e tillë, por përsëri ka një kosto, qoftë për të mbajtur një llogaritar apo një kontabilist për të bërë se dua ta pranoj faktin që bizneset e vogla, sidomos në zonat rurale, po pse jo në qytet, nuk kanë duksin që të din t'i bëj vetë pikërisht deklarimet që dhe pikërisht dhe tjeshtë dhe të. Shiko, ka një gjëmë fjallë, po t'i edhesh një syve me fjallë, vëndet më të zhvilluara, përëndimit, në fjallë e kanë mbi 100.000 euro, në fjallë, po 100.000 euro, nuk ka, për biznesin e vogël nuk ka asnjë lloj takse. Kështu dhe gati në Amerikë, gati 40% e biznesit në tërësi, në fjallë nuk ka fash. Vëndet e lindjes, e kanë shumë të ullit këtë fashë. Edhe qeveria jonë, si vëndi lindjes, me fjallë mundohet që ta ulli edhe ato. Pra, qëndre djathë, si të shë partijat e demokratike, pa vërse me reforma, jo ato që mendoj unë si konservator ose reforma që janë më cilësore në rritjen e ekonomisë, por me reforma disit impostuara, por të paktën që shkojnë në logikën e tregut dhe të rritjes përmirësimit jetës qytetarëve dhe të biznesit. Kështu që Partia Socialiste kërkon që ta uli, ose qeveria sotshme kërkon që ta uli. Pra, të shkon në trendin e lindjes. Ta është pyetja është shumë e thjeshtë. Përse vendet e pasura e kanë këtë fashën më të madhe? Janë ato më të pasura apo jemi ne? Fjalë janë qytetarët apo jemi ne? Mund ta bëjmë krahasimin edhe me Kuba, është vend i pasur për shkak që tregtohet shumë drogë. Atëherë pse ne duhet ta marrim si shembull? Është një logjik fare e thjeshtë. Pse Kuba është një nga vendet më të prapambetura? Përse Afrika është një nga vendet më të prapambetura, ha? Që i gjenë me pasqyra dhe ju marrin diamantet, ha? Afrikanëve, apo. Nga se vjen kjo? Kjo vjen nga mënyrë e mendimit. Pra, njeriu nëse s'ka mënyrë e mendimit, nuk mund të ndrojë mënyrën e jetuarit, edhe ta bëj atë ta kthejë në shërbim të vetes. Pra, nëse deri më sot ose 75 vite, Shqipëria ka patur një mendim ose një qeverisje ideologjike. Nuk është kujdesur askush për thelbin ekonomik të problemeve, por janë kujdesur thjesht për performancë dhe marrëdhënie me publikun, dhe po të vësh re, ka vetëm blofe, ka vetëm një kujdes të çdo ministri, të çdo antar i kabinetit në raport me publikun e me qytetarët për t'i manaxhuar ata në mënyrë si përfaqësore. Ka investime abstraktive, që nuk kanë sens logjik, pra nuk kanë impakt real, domethënë. Kanë impakt në ekonominë e vendit, në rritjen e tij. Edhe e njëjta gjë tash i vjen, pse bizneset nuk duhet vënë? Bizneset e vogla nuk duhet kenë TVSH. Së pari një herë për të mos sqaruar qartë atë që ka një TVSH që e blen, që as kryeministri as un kam dëgjuar të dëgjosh drejtore shtatimesh, edhe të mos kuptoj drejtore shtatimesh se si shkarkohet biznesi, kjo është një por letë mos qëndrojmë këtu. Sepse ka, ai nuk kupton që ka dy TVSH, me një TVSH e merë, që e bletë me një TVSH e shetë. Por kjo diferenca, këthet është në kosto për biznesin. Ka që e thjeshtesh. Kështu që këtë kosto kush e paguan? E paguan biznesi. Por nga ara tjetër, biznesi e merë nga i qytetari. Rritët kosto i qytetarit, bie numëri i klientve,
në dy, në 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 marketin e, e biznesit. Edhe sikur të ketë një jetë nxjerrë ta besosh. I krijohet një gjendje anksioze, ëh. Dhe humbet sigurinë, sigurisht që shkon drejt mbylljes deri falimentit. Tani, pse duhet të rin këto biznese këtu? Kush është logjika ose si e mbrojun për shkak të kësaj? Së pari një herë që rritja e sigurimeve, se askush nuk e përmend këtë, e ka marrë ka qenë sigurimi i një personi ka qenë 40.000 lekë të vjetra dhe sot ka arritur në kuotën e 70.000 lekë të vjetra. Ky është një risk përsëri që bie mbi kurrizin e biznesit, jo mbi biznes mbi kurrizin e punëmarrësit, se të gjithë e dimë që punëmarrësi merr një pagë minimale që nuk i del për të jetuar dhe punëdhënësi, se është tregu i tillë, nuk mund t'ia mohoj atë pagë atij dhe nuk mund t'i marrë më para, po themi ne, siç ndahet raporti 11% duhet ta paguaj punëdhënësi dhe pjesën tjetër 40% duhet ta paguaj punëmarrësi. Pra, të gjithë e paguan punëdhënësi. Pra, çdo të thotë kjo, do të thotë që zoti Rama thotë hoqa taksa totalisht kanë 95% e biznese, hoqi 50.000 lekë të vjetra dhe ka shtuar 100.000 lekë të vjetra. I ka hequr nga taksa që paguaj që quaj me emrin taks dhe i ka e merr në mënyrë tërthort nga sigurimet shoqërore. Çdo të thotë kjo, do të thotë që shqiptarët paguajnë sot më shumë se sa paguanin dje. Tani kërkon përveç asaj kërkon që në mënyrë tjetër ti rrisi edhe këtë taks të fshehtë, si thua, është një taks e fshehtë kjo, ë, që do aplikohet mbi biznesin. Dhe problemi këtu është që këto biznese janë kufit e ekzistencës. Do thotë që qytetari është më mirë të falimentojë dhe të kthehet në asistencë marrës apo të sigurohet, mund të punësojë edhe njëri tjetër dhe edhe atë ta siguroj, edhe vetëm kaq të jenë angazhimin ndaj shtetit dhe të garantoj mbijetesën e tij në treg, ë. Kështu që kur të gjithë e dimë që nuk ka fitime, se shiko, kush është logjika e taksës? Logjika e taksës është kur fiton. Kur ti mbijeton dhe nuk fiton dot, ka logjik takse këtu? S'ka logjik takse. Pra ky është thelbi gjëra. Kalojmë tek çështja okay, po. Okej, jo, shtohet diçka që prej kuarturit punën e sigurimit, po me gjitha nuk është vetëm kjo. Mos harrojmë që edhe taksat lokale. Taksat e pronave, taksa pronës, që janë rritur, po janë një sër taksa, duke qenë që dhe karburantët që përmendët. Po s'ka mendje e tyre është vetëm taks. Duhet kuptojmë që për kostorët e biznesit të vogël, sidomos ato do jenë 3 milionë lekë, 3, sipas llogaritjeve që janë bërë shumë të sakta, pak të në bërë në kontabilist, është minimumi 10 deri në 18% kosto, sipas rregullave për çdo subjekt. Duhet kemi parasysh që qeveria duhet marrë parasysh dhe situatën gjeopolitike që është në rajon. Eurozona ka sipas të dhënave të fundit të Bankës Botërore ka është në zbritje të GDP-s, kemi mund të shkojë deri në 3.5 në anën ekonomike. Dhe kjo është alarm për Shqipërinë, sepse duhet kemi parasysh që çdo rënë ekonomike në euro, në eurozonë ndikon drejt për së drejti dhe në Shqipëri. Nga të dhënat empirike që kemi, zakonisht ka një përllogaritje të tillë që nëse bijemi 1%, Shqipëria merr 0.5 dhe kështu me radhë. Edhe në rritje dhe në zbritje. Pra duhet të kemi parasysh dhe situatën në situatën që kemi që investimet e huaja, kapitale, i kemi pothuajse zero, mbahemi akoma me investime të tabelës kaskade që janë të kohës qeverisë Berisha, të gjitha të tjera, të tabelës të kaskade. Dhe këto janë akoma, moment tjetër nuk e. Atëherë këtu duhet të jesh i kujdesshëm që të paktën mos e ngacmosh biznesin në këtë periudhë të vështirë, sepse nuk i siguron tjetër të ardhmë, sepse duhet ta kemi parasysh të theksoj fort biznesi investon biznesi vogël me paratë e tij. Pra, jo me paratë e shtetit. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, se këto të gjithë biznesi është pasuri kombëtare. Ndofta në Rama nuk arrin dot ta kuptojë dhe mbi të gjitha nëse kuptojë edhe këshilltarët e tij nuk arrin të kuptojë, ose duhet akoma më rënd që unë besoj ti edhe kjo e dyta që e bën me qëllim të përcaktuar, pikërisht për favor të ka një nonsens, për shembull, qeveria percepton se çdo kush thotë të mos më marrë asnjë çentesë se i mungon buxheti shtetit. Po kush është ky babai i gjithëve që ky mendon edhe shqiptar duhet të kenë besim? Ktu ka 50% shqiptarë që nuk e kanë votuar zotin Rama. Po. Unë për shembull nuk e kam, që s'e kam votuar, nuk ka pse të më imponohet mua që ai që ka dhe babai. Më vjen mund të jetë babai atyre që besojnë, po jo 50% të tjerëve. Kështu që shqiptar nuk mund të është më e menaxhojnë më mirë parat në xhepat e tyre se sa ta menaxhoj kryeministri parat e tyre. Pra, s'ka pse t'ua marrë këtë taks. Më mirë ajo para të jetë ardhur direkt në frigorifer dhe në shtëpitë e tyre.
në xhepat e tyre, se sa të jetë nëpërmjet buxhetit të shtetit të zgaravisin në një pallat nga jashtë apo të bëj këto rrugët me boj apo të bëj në një fana në një kështu farë çfarë janë ato që bëjnë për të parë qytetet apo për të parë se sa i pasër është plazhim në një vend. Jo, është pak sa e tarturit, sepse është shumë mirë që ta ketë biznesi dhe qytetarët paran, sepse duke e pasur qytetarët paran, ato konsumojnë më shumë. Dhe duke konsumuar më shumë, ti mban taksa të tërtorta si TVSH dhe të tjera, ti përsëri i argëton. Po jo, unë koncepti i shtetit. Për çfarë e bëjnë qytetarët? Se shteti është regulator në fund e fare. Përse është krijuar shteti? Shteti është krijuar për të vendosur rregulla harmonizuese midis individëve. Regulator. Ashtu. Tash, nëse individi është i pakënaqur me një taksë marrë që i bën ti si shtet, shteti nuk i shërben më qytetarin nëse lën të pakënaqur. Pra humbet vetë nocionin e atë esencën e qenurit si shtet, e kupton? Bie nocioni shtet. Kalojmë tek çështja e fundit për sot. Edhe për pak jemi në vitin elektoral, do të thonë janë zgjedhjet lokale qershorë në ardhshëm. A me dohën e si Partia Demokratike është gatshme për shkuar në zgjedhjet lokale, zotë të cara? Në parë se të jam i përgjigjur se normalisht është, duke qenë se jemi edhe televizion lokal, problemet e Durrësit janë shumë të madhe. Ka një, jo keq qeverisje, por një dëm, ndoshta të paktyeshëm që është bërë këtij qyteti, nga kryetari i bashkisë zoti Dago, i cili në këto 12 vjet ka rënuar të qytet, biles mund të them që dëmi i tij është një dëm aq i madh sa që nuk e di do të jetë më i riparueshëm për. Kuptohet që përballë këtij fenomeni duhet pranojmë faktin që Partia Demokratike në garat e saj ne kemi humbur. Shpeshherë për arsye që kemi thënë të vjedhës, të blerës, të gjitha, por pse jo, ndoshta edhe të gabimin që kemi bërë tek se edhe si Partia Demokratike. Kemi një keq qeverisje në pushtet lokal, kur normalisht qyteti Durrësit mund të themi de facto po bëhet i pajetueshëm, kur kemi një qytet i cili keq menaxhohet në çdo drejtim, duke filluar që në lëvizjet në rrugë apo në çdo hallg të tij. Kemi investime që janë bërë investime publike vetëm për përfitime personale. Kur e kam thënë edhe herë tjetër, pra aq para sa ka marrë në këto vite dhe mos të ketë asnjë gjë, asnjë investim të dukshëm, se ka marrë shumë para për hir vërtetës. Ka pasur disa investime që përveç grantëve të pakushtzuara që kanë qenë tradicionale që në kohën e qeverisës Berishë, ka marrë dhe grante të tjera për objekte të veçanta, siç është veliera e famshme apo qendra e qytetit, linja urbane, siç thuhet ndryshe, të cilat në mendimin tim mundet që të shtyheshin në një kohë të dytë, se qyteti Durrësit ka emergjenca të tjera, siç është emergjencë krijimi një impianti të djegës plerëve, se ky qytet në çdo orë të ditës plerat përsëri digjen në natyrë, i cili krijon probleme. Në qëllim mund të kishte një gjetje të mënyrës së çarkullimit të qytetit të automjeteve, sepse kemi një qytet i cili po asfiksohet çdo ditë, kemi ngushtim të rrugëve, investime në beton dhe nuk përbën më lajm kur thua që bëhen të gjitha për llogari të kryetarit bashkisë, nuk përbën më lajm kjo. Ka 12 vjet që e bën. Çuditërisht pavarësisht denoncime të shumta, pse jo kudo, jo vetëm politike, publike, në prokurori, çuditërisht vazhdon e njëjta situatë. Dhe përballë kësaj situate kemi një parti demokratike e cila duhet të thënë me keqardhje të them, të cilën nuk kemi në kushtet optimale për të filluar një fushat e cila duhet të jetë patjetër që t'i kthehet qytetarëve. Dhe unë besoj që ndoshta këtu do të keni koalicion me LSI. Këtu këtë nuk e di se nuk jam pjesë me Dimarës, as unë siç e tha zoti Roshi. Një opinion nga jashtë ndoshta. Unë nuk e di, do jemi apo jo në koalicion, se kjo është vendimarrje e zotit Basha apo dhe kryesisë, po nuk më nuk kontar, tash jemi statutin njëri. Jo, çofim do të pranohet apo, po zakonisht statutin ne kemi pasur, por kurr nuk e kemi zbatuar, dhe prandaj thashë në kryet herës që kryet herës që kjo nuk është problem statuti, është problem mënyrës së sjelljes së leadershipit tonë. Megjithëse përsëri, nëse do të më pyesësh personalisht, unë do të jem gjithmonë
në opozit të fort dhe jam për unë mendoj që PD-ja duhet gjej rrugën, si edhe opozita bashkuar, që duhet largojmë Dakon apo cilin do kandidat Partisë Socialiste, duhet jemi përballë. Ktu pastaj është dhe vullnet politik do të ketë apo jo duke filluar që nga qendra dhe në bazë, por realiteti ky është. Kemi një keq qeverisje, e cila duhet me dohë mos të ndaloj në zyrat e ardhshme. Nuk mundet më që ky qytet të jetë në dorë të njerëzve të cilët e kanë shfrytzuar dhe aq më tepër kohët e fundit dhe me koncesionet e fundit që janë dhënë nga bashkia tani më jo vetëm nga shteti, ka kaluar në duar të miqve, të shokve dhe të ndihmëve në fushatë të fushatës së zotit Dako. Gjë e cila është larguar nga qeverisja qytetare. Zoti Roshi, kemi patur unë futem këtë optimist takim lidhje dhe me zgjedhjet lokale tashmë me zotin Bashat. Jo, konkretisht për këtë temë jo. Diskutuar për koalicionin e ardhshëm. Unë futem ne jemi pjesë në koalicion dhe sigurisht që pak a shumë konturet e koalicionit këto do jenë. Nuk është se do ketë surprizë në koalicionit. Ne po, njëherë, Balli Kombëtar Demokrat është konsekuente në qëndrimet e saj, nuk priten surprizë nga qëndrimet tona. Sigurisht ne taktikat elektorale i kemi ose qëndrimet mas zgjedhjeve mund të ndryshojnë në ato para zgjedhore. Kjo për shkak të duke parë të ardhmen, duke vlerësuar të ardhmen në shumë, kështu që unë e fuz vetën ke optimiste dhe them që është një shansë shumë i madhë që Partia Demokratike të konvergojë çdo energji intelektuale njerëzore në shërbim të suksesit saj. Pse e them këtë? Është shansë që mund të gjenden njerëz potencial në për bashki të ndryshme, nuk ka rënsi nga cila partia koalicionit për në konceptin tim propozohen. E rëndësishme është që të jenë pjesë e koalicionit, pra e rëndësishme është fitoria e koalicionit, suksesi, dhe nuk është e rëndësishme se nga kush antari koalicionit vjen X person ose Y person. Ju jeni gjithmonë djathtë. Këtu mendoj ka diskutojmë shumë në një barazh. Ne jemi parti me traditë, me fjalë, dhe sigurisht kur themi konservatorizëm modern europian si filozofi, një nga parimet kryesore saj ka vazhdimësinë. Kështu që përveç vazhdimësisë të djathës ne nuk kemi rrugë tjetër. Me paktën ne jemi vetëm një parti politike që i përmbajemi filozofisë konservatore modern europiane, kemi filozofi politike, kemi profil ton individual politik, edhe kemi konkuruar, jemi mballur me tregun politik. Shpresojmë ajo që na mundon ne si forcë politike është vetëm mungesa ekzistencës së votës lirë. Pra, ajo që unë shikoj me skepticizëm për zgjedhjet që vijnë, është vetëm përsëri mungesa e votës lirë. Që do të thotë kjo? Do të thotë që ne nuk mund të themi që si opozitë sërish, që ne humbasim prapë sepse na votën votat sërish. Sepse kjo gjë nuk shkon pafundësisht. Pra, 27 vite kemi thënë gjithmonë, jo vetëm ne, po të gjitha palët. Politike kanë thënë që shikoj, janë vjedhur votat sa herë që njëra palë. Kjo duhet marrë fund një herë për gjithmonë, pra duhet të jemi ndërgjeshëm për lirinë e votës dhe drejtën e saj dhe besimin e qytetarëve nuk duhet ta deformojmë. Kështu që në këtë kontekst unë jam pak skeptik se mënyrën se si do të zhvillohen, do të shkojnë zgjedhjet, nëse vota e lirë do të garantojë nëpërmjet zgjedhjeve lira e ndeshme, nëpërmjet një kodi ku të jemi të gjithë përfshirë në një garë me shanse të barabarta, jo ne, ku kemi parë ne gara që një parti, për shembull, po themi ne futet e madhe dhe duhet dalje e madhe. Gara është garë. Nuk dihet, një parti e vogël mund të dalje e madhe, sepse këtë e shikojmë edhe në vendet e rajonit, apo. Kështu që ne nuk duhet, po për shkak të kësaj besoj, pra të garës, ka një vështirësi në partitë e mëdha, ta themi aty pavarësisht se ka një vështirësi, pra nuk duan të çedojnë pushtetin prej tyre, pra kanë kapur sistemin në një mënyrë dhe duke ditur që i bëjnë dëm vetë vetës, sidomos në këtë rast, opozita, Partia Demokratike, në qoftë se nuk ka qasje reale përballë votës lirë. Ajo është që i jep sukses Partisë Demokratike aleat vetë saj gjithë shqiptarëve që besojnë ke e nesërme. Pra vota e lirë çliron energji. Askush nuk mund të paragjykojë
askush nuk mund të paraqyqojë nëse do të kishim një votim elektronik po themi ne sepse në një zonë caktuar po ndjes për zgjatje kemi 200 vota për shkakun në lagjën ku jemi ne këtu kemi 200 vota këto 200 vota kontrollohen nga njerëzit përfaqësues të pushtetit kryesisht atyre që kanë influenca të njerëzve që punësojnë të trafiqeve të ndryshme e kështu me radhë dhe kur bëjmë bilancin e kutive ju kërkojnë llogari njerëzve që e kanë dhënë apo se kanë dhënë votën në këtë kontekst me fjalat obligen apo nëse kemi me numrim elektronik një votë në 1 milion apo në 2 milion që shkojnë ke serveri qendror ke KQZ-ja nuk blihet dot dhe ne nuk mund ta paraqyqojmë lirin çlirimin mental të qytetarëve shqiptarët shikoj janë të dëshiruar për liri mos e mendojmë se shqiptarët e duar nuk e kanë dashur ndonjëherë brin sigurisht nuk janë të organizuar sigurisht nuk kanë varfëria i ka lënë në një sepse varfëria të bie edhe shkallën e mendimit bie kur je i varfër sepse shikon ekzistencën shikon për sot dhe nuk ke mundësi të shikosh për të ardhmen. Kështu që unë këtë kontekstin që është një barë shumë e rëndë e madhe që ne duhet ta marrim me zotësi edhe me kurajo. Opozita sigurisht i takon Partisë Demokratike që ka fuqinë kryesore për të bërë një përqasje të tillë, siç duket është shtetja jon nuk do t'i mungojë, por optimizmi këtu për përqasje çdo energji ekziston edhe krahat që mendohet njerëzit që kanë diferenca me fjalën në mënyrën se si organizohet Partia Demokratike, nëse shikojnë një njerëz potencial të vendosur në qarkun e tyre, unë them që përqasja e gjithë palëve kanë interes për të qenë suksesshëm. Kodi zgjedhor sërish nga Thembra Akilit dhe sërish do thonë që nuk kemi shumë kohë, domethënë për të ndryshuar. Zoti Cara, për ta mbyllur. Atëherë për ta mbyllur, me që ndaloj te kodi zgjedhor, në fakt edhe këtu duhet të jemi vërtetën, kodi zgjedhor nuk po ecën. Dhe jemi në them ndofta në limitet e kohës dhe nuk besoj ndofta me këtë ritëm që neve të arrijmë të ndryshim të kodit zgjedhor, dhe aq më tepër pasaj të flasim për votim elektronik dhe numrim elektronik që e ka brenda. Pra edhe këtu me thënë drejtën edhe ne si bashkautor të kodit zgjedhor se kemi numrat e barabartë, edhe këtu nuk jemi në rrugën e durr. Për sa i përket zgjedhjeve lokale në Durrës, kuptohet që në të gjitha rastet, pavarësisht çfarë themi për mendimet apo kritikat që kemi brenda Partisë Demokratike, ku vjen puna përballë zotit Dagës dhe zotit Rama, ne kuptohet që jemi në të njëjtën ligj, jemi kundër në çdo rast dhe do bëjmë përpjekjet maksimale që të jemi bashk. Kuptohet që shpresojmë që të gjejmë vullnetin dhe të leadershipit zotit Basha, që pavarësisht çfarë mbetjeve që kemi përballë zotit Rama apo dhe zotit Dagon në Durrës apo kushdo që tjetë, do të jemi bashkë dhe unë besoj që ndofta qyteti të radhë do të ketë një reagim ndryshe. Por të thash një punë mirë, ndjedhje mirë duket që në mëngjes. Duhet të fillojmë përgatitjet herët, duhet të ketë një frym të bashkëpunimit, pse jo, dhe të veprimit dhe të rregullimit të situatës brenda Partisë Demokratike, si parti e cila për të thënë vërtetën është parti e cila e ullheq opozitën. Për historinë e saj, për numrat që kanë terren dhe gjitha. Por, unë besoj që Partia Demokratike shpresoj shumë që në të ardhmen të ketë një qasje në të mirë. Thelbësore ka shëvosur lirë. Sepse kjo është logjika, sepse me këtë arrogancë të këtij pushteti, të Ramës në qeverisje të kombëtare, apo të Dakos në Durrës. Gjatë që e zëvësërim me një arrogancë të re, ju të Partisë Demokratike, se gjë që e keni bërë në një shkallë të ndryshme. Letë ja lëmë kohë, zi si të shojmë nësë të para. Zoti Cara, Zoti Roshu, më falenderoj që kushe të zëvësërim. Falenderoj. Të ndërruar të shikues, kjo ishte këndvështrim për sot, ishim në studio me Igli Carën dhe Artur Roshin, bashkë diskutuam për situatën Partisë Demokratike, si dhe problemet e tjera, në vendin tonë. Unë ju lë takim sërish në misionin e ardhshëm, bashkë, natën.